Asnjë nuk duhet të ketë mbrojtje edhe imunitet pse është përfaqësues një forcë politike. Do të thotë. Ne po flasim për shumë gjëra, po kthehemi përsëri te çështja. Të kthehemi këtë temë. Atëherë ne po flasim sikur punoi ai personi që ka vrarë punësin e policisë nuk është kapur, është kapur pra. Sot shkon dhe do të mbrohet nëpërmjet drejtësisë dhe do të gjykohet mbi bazën e ligjit për drejtësinë. Personi nuk është një person i zakonshëm. Është një person i cili është rritur në një familje ku kjo psikologji e përdorimit të forcës, e armës e tjerë, është pjesa me cilën ai është rritur apo jo. Ka një baba që është dënuar disa vite, ka dy vlezër që sot janë burg e më radh, edhe ai ka ato ambientin në cilin ai është rritur. E para, e dyta, kur them nuk është njëri i zakonshëm, e kisha edhe nga ana profesionale. Përveç mënyrës si ka qelluar dhe si ka vrarë punës në policisë, lehtësia në mënyrën se si ai ka vrarë atë, dhe në momentin e largimit, kur ka braktisur mjetin që thotë e kisha të dajës, kalon celularin e tij në makinë.